Berlini zyrtar reagoj me ashpërsi ditën e martë ndaj disa deklaratave të presidentit të bjelorusisi, cili sunmoj ministrin e jashtëm Gjerman për prirjet e ti seksuale. Lukashenko pati deklaruar më parë se është më mirë të jesh një diktator se se një homoseksual, duke referuar ministrit Guido Westerwelle, i martuar në fillim të vitit me partnerin e ti. Deklarata e Lukashenko së i pasi Westerwelle, deklaroj se a ishte diktatori fundit imbetur në Europë. Zëdëndësi kancelarës Angela Merkel, Zibert, e konsideroi deklaratat në fjalë si goditse ndërsa theksoi se ato nuk kanë nevojë për koment dhe se tregojnë qartë llojin e regjimit që Minsku zyrtar ka imponuar mbi vendin e Evropës lindore. Është interesant pohimi i Lukashenkos që pranon se është një diktator shkruan te deklarata e Berlinit zyrtar. Nga Nati Westervelle theksoi se nuk ka ndërmend të tërhiqet nga fushata për të kërkuar më shumë të drejtat e njerëzit dhe demokraci për popullin bielorus.